Shëndetje, sot po do të fillojmë me temën e parë nga mësimin në fizikën përthamore, pra energjia e lidhjes dhe defekti masës së përthamës së atomit. Para se të dalim të kjo temë, të rikujtojmë temën e ma pashme që kemi pas rreth masës së përthamës, strukturës së saj, densitetit të saj dhe ju kujtohet densitetin e bërthomas kemi pas përcaktuar që ishte i barabart pra rho balëzën e 2 herë 10 në fuqin e 17 kilogram për meter kub, një prej karakteristikave, pra në densitet kjo që nuk vrehet të elementet e ndryshme përveç në bërthomën e atomit. Kjo i bie që pra është një sej sikur bërthomave të atomet me o hik shtresin elektronike dhe me i palu vetëm neutronet me protonës bashku, pra nukleusin e bërthomës. Pastaj, dimenzionet e atomit i kena pas përmend atje, bërthoma atomit ishte kjo, me elektricitet pozitiv. Unë përmarra një shtres të atomit të veç një shtresin e parë elektronike, sepse ju dini që të gjitha atomet kanë pra ma shumë shtres asi pas kërë kemi mësuat e të sistemi periodik elemente, të numrat kuantik, shtresat KLMN, apo që kështu më radhë. Dhe kemi pas përmend gjithashtu se dimenzionet e bërthamës, pra kjo është dimenzion i bërthamës, është i rendit 10 në fuqin e minus 15 metra. Pra, është pra një fermi, pra i rendit fermi femtometr, por disa autore përmendin kanë edhe Fermi për hir të shkencëtarit Enrico Fermi, që është marrë me çështjen e strukturës së bërthamës dhe energjisë nukleare. Dimensioni i atomit, më herët e kemi përmend këto, është i rendit 10 në minus 10 10 në minus 10 metra. Pastaj elektriciteti, kemi përmend gjithashtu për shembull, po e marrim një element X i cili ka Z protone dhe A nukleone. Tani, nuk do të marëm pra Z numrin rëndor në sistemin periodik atje, sepse që në start të dim që numri elektroneve dhe i protoneve në atom është i barabart, për këtë arsye dhe çdo atom është elektron neutral, pra numri Z, pra këtu paraqet numrin e protoneve, kurse numri A numrin e përgjithshëm të nukleoneve, pra numrin e protoneve dhe neutroneve së bashku. Pra kemi këtu të A-ja këtu, kemi Z protone plus numri i neutroneve së bashku në jep numrin e nukleoneve të përgjithshme. Kurse numrin e neutroneve e gjemi pra nga relacioni A minus Z. Do të shofim edhe ma vonë këte, por vetëm të sharojmi. Edhe pse masa e elektronit është non presje 1 herë 10 në minus 31 kg, e një protoni, për shembull, të përmarëm, është masa e ti 1 presje 67 herë 10 në minus 27 kg, i bje që masa e protonit është sa 1836 masa të elektronit. Pra, unë po nuk është ndoshta që shrakat e përmarëm si shembull, që nëse do të kishim, e po marëm pra një shembol hipotetik, si ku të kishë marë protonin dhe elektronet me dalat e muhullat një ono me tjetërën, një proton do të duhej pra me metë në një onë të peshojës, kurse në onën tjetër të peshojës duhet të jenë 1836 elektrone. Pra, kjo është braspesha, por nuk duhet që ditur për këte, për arsye se ju dini që pse po marr këtë shembull se shpesh herë bën gabime rreth elektroneutralitetit në bërthom dhe në atom në përgjithësi, sepse ngarkesa elektrike e elektronit E është e barabart me elektricitetin pozitiv, pra me ngarkesën e një protoni. Për shembull, elektroni, por edhe protoni në bërthom e kanë ngarkesën e njëjtë plus minus 1 presje 602 herë 10 në minus 19 kulan.
rrezën e atomit, pra rrezën e bërthamës në këtë rast, e përcaktojmë nga relacioni, ju kujtohet, R0, rona kubike e numrit të nukleoneve. Pra, R0 është një rreze empirike, e cila në disa tekste është një presje 0 deri në një presje 5, herë 10 në minus 15 meta, ka tekste tjera që merët një presje 0 deri në një presje 3, herë 10 në minus 15 meta, por të ushtrimet numerike kur punohen detyra zakonisht shumica e studentëve, profesorëve e marrin vlerën 1:2 herë 10 në minus 15 metra, dhe kështu duke zaventuar numrin e nukleoneve të bërthamës së caktuar, mund të gjendet pra rrezja e bërthamës së atomit. Pra këto ishin disa karakteristika që i mësuam herën e kaluar, tash do të dalim te energjia lidhjes dhe defekti i masës së bërthamës së atomit. Pra po fillojmë tash me këtë temën tjetër, çka do të thotë kjo energji e lidhjes dhe si e trajtojmë. Pse po e quajmë defekt masës dhe si na paraqitet ky? Ju dini që ndoshta me disa nxënës ne gjatë këtij klas kemi marrë shembuj shpesh, po për hir të temës së cila po shpjegohet tash veç jemi ardhur të kjo temë, do të marrim që nukleonet e ndara, pra të veçuara në lartësi të tillë që këto nuk veprojnë njëra me tjetrën, masa e tyreve paraqesim si M0, barazë me, do të marrim shuma e M0i, ku kjo i ja merr vlerat prej 1 deri në n. Pse po marrim kështu shuma? Për arsye, ju në matematikë me siguri keni mësuar për shembull një mesatar e caktuar ta zëmi x, e keni marrë shuma e xi, ku i ja merr vlerat prej 1 deri në n, kjo në mënyrë që mos më shkruaj për shembull nëse numri nukleoneve është 10, 15, mos më shkruaj 15 nukleone, por e shkruan prej 1 deri në 15, edhe këtu kemi të njëjtën fenomen. Pra, dhe nëse këtë relacion e shumëzojmë të dyon të barazimit me shpejtësinë e dritës në katror, atëherë fitohet M0, C në katror, barazë me M0, pra M0, shuma e të gjitha masave M0i, ku i merë vlerat prej 1 deri në n, edhe këte mund të shkrujme me shkrujnë të madhe, por nuk prishpun, dhe e gjojme energjin e tajle të aqyme kështu të qetsis, e 0 barazime shuma, pra më 0 cë në katror, ose barazime shumën e më 0 cë në katror, këto është jesëm edhe në in, ku ia me vlerat prej 1 dhere në n. Do të morëm gjithashtu energjin e bërthomës, tash energjia e bërthomës, pra t'jemi të kjartë këto, këtu kemi një energji të nukleoneve të bashkuara. Pra, këto nukleonin të bashkuara në bërthamën e atomit, pra energjia e bërthamës është e barabart me masën e bërthamës herë shpejtësia e dritës cën katror. Para se dalim të energjia e lidhjes së bërthamës, duhet ju tregoj që në bazë të analizave spektroskopike, është konstatuar që energjia e lidhjes së nukleoneve të ndara është energjia e nukleoneve të ndara është më e madhe se sa energjia e bërthamës ose nukleoneve të bashkuara. Shpeshherë kjo te nxënësit, po te studentët ngatrohet. Te kemi të qartë edhe në herë që të jemi më të qartë me sqaruar. I bie që nukleonet e ndara, a dhe të marrëm vetëm një bërthamë për shembull që përbohet prej dy protoneve dhe dy neutroneve. Kjo mos është më e madhe se sa këto nukleone të bashkuara. Pra, edhe pak më të qartë me qenë, i bie që nëse katër persona hypin në një peshoj dhe janë të larguar njëri me tjetërin, kur matën të njëjtit persona kanë me ra ardhë ma letë nëse ata kanë me qenë të bashkuar. Dhe kështu e marrëm edhe defektin e masës që dhe ta shpigojmë i ma vonë. Pra, energjia tash e lidhjes,
duhet të merret, pra energjia e lidhjes EL, e marrëm si energjia E0 minus energjia e bërthamës së atomit. Energjin, para se me dalë tash të relacioni kryesori energjisë e lidhjes, ne do të marrëm këtu një relacion të cilin e kemi mësuar edhe më herët, atje te në fizikën bërthamore, ishte energjia e që është e përbat pra me një U, herë C në katro, pa kjo është unit, njësia atomike masës, dhe kure zavendësojmë këto me një presi 6, 6, herë 10 në minus 27 në kilogram, herë 3, herë 10 në fuqinë 8 metrë të për sekundë, krejt në katro, kjo do të del, o do se do të fitojmë vlerën 931 presi 5 mega elektron volt. Pra, kjo është energjia. Kjo do të na ndihmoj shumë në vazhdim për me përcaktuar energjin e lidhës. Unë do të marrë tash, vazhdojmë tash në fletën tjetër, po të në temi shkru këtë pak, ma të muaj në një që ju mi vrejt ma mirë. Të vazhdojmë tash që energjin tash të lidhës e marrëm energjia e lidhës. Është e më në barë. Në këtë vlerën 1.66 se cilës pjesë të atomit, do t'ja marëm e qesëm për para këtu, nëzirëm përbashkët 931 presje 5, dhe vazhdojmë këtu me Z herë masa e protonit, Z është numri protonave herë masa e tyre, plus e kemi A minus Z herë masa e neutronëve, do më thomë, A minus Z ma herët e cekom para qëtë numrin e neutronëve, dhe të shkrujmi këtu numri neutroneve, herë masa e neutroneve, minus, e kemi tash masën e bërthamës, e shprehur në mega elektron volt. Ju shefni që nuk e kemi si toni sin, por ne kemi vendos këtu prapa, pra masa e bërthamës, tham që kjo pjesa këtu e tërsishme, para qëtë e këto masën më zero, kurse kjo është masa e bërthamës. E shumë zuar tash me atë vlerën e shpecisë e dritës, më pak më herët që sërum, kjo para qëtë defektin e masës, pra ndaj komplet klapa e mesme. Para qëtë defektin e masës, pra ndaj e shumë me delta më, që është e bërbart me z më për, pra masa, numri i nukleon i protoneve, me masën e protoneve, plus numri i neutroneve me masën e tyre, minus masa e bërthamës që paraqet pra defektin e masës, pra diferenca në mes të nukleoneve të ndara dhe nukleoneve të bashkura, masa e tyre, paraqet defektin e masës. Edhe pse është një diferencë shumë e vogël, kjo, kur shumëzot me shpejtësin e dritës në katror, dhe një energji bukur e madhe në fizikën përthamore. Ju i dini atje vë numërin shpejtësia e dritës 3×10⁸ metrën sekundë, kur ngritët në katror 9×10⁶, dhe del një energji bukur e madhe që e ka një vlerë caktuar për se cilën bërthom të atomit, për shembull këtu, nëse marrëm të azome atomin e karbonit ose të oksigenit, për shembull karbonit C6-12, kjo është numri protonë, pra Z-ja është e barabart me 6, numri A është i barabart me 12, atëherë numri nukleoneve është 6. Kemi elementet të tjera që do të shohim më vonë me siguri do në kuadër të ushtrime numerike që do të zëjmë ndonjë detyrë në të ardhmen. Pra kemi elemente për shembull siç është urani 92, 234, 235, 236, 237 edhe 238. Asnjëra energji prej këtyre nuk do të jetë e njëjtë kur e përcaktojmë për shembull defektin e masës. Tjetër këtu, nëse e kemi zavendësuar këtu defektin e masës në këtë formë, atëherë thjeshtojmë relacionin e shkruajmë energjia e lidhjes është bazë me 931 presje 5
herë defekti masës delta M mega elektron volt. Pra në kësë forme e kemi thjeshtuar në vlerën e këtij relacioni. Mirë po, shpesh herë, me që në tabelat e ndryshme, si që është për shembull sistemi ndërkombëtar i njësive, nuk i kemi dhënë këto vlerat masës, kuptohet masën e protonit, neutronit, deuteriumit, triticiumit, rezës alfa, disa vlera ma kryesore, i gjejmë këto në përtekst, mirë po në këto tabela, zakonisht është i dhënë masa atomike, prandaj, duke më pas parasysh që masa elektrone nuk konsiderohet. Pa në mendo për shemë, hajde të fillojmë i vesh atomi i hidrogenit i cili ka një proton dhe një elektron i cili rrotullohet për rreth, qëfar mase mund të konsiderohet masa e elektronit në krahasim me masën e protonit? Ju mundi me marrë një shembull dhe vetë nështë nuk është i bajatëshëm me sharuë, ju masën e juve, sa është masa e juve, merë në pjesë të një masën e juve me 1836 dhe shifni që farë masë e vogël del. Këj bje së kur dikush me ta vendosë një lapë që kemi këti në zeshtë në gjepë, ti da se hetën që ki në gjepë. Dhe më thomë, është një masë e pa përfilshme dhe në këtë formë dhe është veprua, kështu që energjia lidhës shpesh herë, po dhe ashtu dhe përdorët, merët relacioni i energjisë lidhës barazime, këtu e kemi Z, masa atomit të hidrogenit, duke pas parasysh se atomi hidrogenit është më i thjeshtë në natyrë, plus e kemi A minus Z herë masa e nukleonit, neutronit, e kemi pastaj këtu minus masa atomike, e cila shumë zot pastaj me shpejtësinë e dritës në katron. Nga ky relacion pra mund të merret edhe përcaktohet pra energjia e lidhjes në më të përshtatshme. Masën atomike ka tekste, për shembull mund të shkruhet me më të madhe, por ju duhet ta dini që është masë atomike dhe është e papërfillshme, domethënë masa e elektronit. Në vazhdim, këtu normalisht duhet të përcaktohet se ne e kemi energjinë e lidhjes të përcaktuar për shembull në për të gjitha nukleonet, protonet dhe neutronet, e kemi një relacion i cili neve na paraqet këtu energjinë e lidhjes së vetëm një nukleoni, pra do të sqarojmë, pra energjia specifike është hes në mes të energjisë së lidhjes dhe numrit të nukleonit. Këta shkemi arë këtu me sqaruar një diçka që kjo energji specifike nuk do të jetë njëjtë për të gjitha atomet e sistemit periodik të elementeve. Për se cilin atom ne kemi mundësi këtu të gjemi energjinë e lidhjes, për cilin atom është fjala, e marrim numrin e nukleonit, vendosim në emëruos pjesë tollë çaj numër dhe në këtë formë gjemi energjinë specifike. I bjen kontributi i energjisë së secilit nukleon në bërthamë të atij atomi. Pra, sikur në matematikë kur keni mësuar për shembull për caktimin e vlerës mesatare të numrave të ndeshëm, e zëm ju në zënës 32 në klasë, shtynin të zëm dhe një autobus ose një dip, me forcat prafërsisht të barabarta dhe tash për me gjithë ne kontributin e se cilit me forcën e vetë, atëhere numrin 32, pra që e forcë vepruese, pjestot me numrin e juve dhe gjindit vlera mesatare për se cilin për jush qëfar forcë, me qëfar forcë ka vepruar. Edhe këtu kemi të njëtë në gjë, ne këtu për ilustrim, po e marëm për shemë atomin e kemi atomin e hidrogenit, këta atomin e oksigenit, i cili pra mund të ilustrohet, për shembol, energjia lidhës për atomin e oksigenit është 128 presje 7 mega elektron volt, fyper, pasi që dimi që numri i nukleoneve të përgjithshme për atomin e oksigenit është 16, kur pjestohet ky numër del vlera 8 presje 0,4, pra mos të harrojmë këtu të shkrim nukleone, sepse këtu duhet me, pra nuk mund të shkrim këtu njësin të mega elektron volt, si kur ma herët, por duhet me shkrim mega elektron volt për nukleon.
Pra këtu është tash, kjo është një kontribut i energjisë së vetëm një nukleoni. Dhe e kemi gjetë pra energjin e vetëm një nukleoni kontribuos në energjin e përgjithshme të bërthomës. Para se dalim tash të stabiliteti i bërthomave të atomit në sistemin periodik, një çështje duhet ta sqarojmë rreth kësaj energjie që si shifët është shumë e madhe, krahasuar me energjinë të cilën e kena mësuar ju kujtohet të efekti fotoelektrik. Kemi pasur atje që efekt fotoelektrik është fenomen i shkëputjes së elektroneve nga metali në ndikimin e dritës me një gjatësi valore të caktuar. Ju kujtohet me dritëve pranë katod, nga katoda shkputen elektronet dhe pastaj këto elektrone u bashkojshin me anodë në mbyllët qarku dhe krijohet një rrymë dëmë. Po ku po do me dalune që krahasuar me tash, kjo energji është shumë më e madhe, nëse merret për shembull energjia e shkputjes së elektronit nga bërthoma, për shembull ky elektron këtu që kemi, pra ky është tazom elementet e grupit parë, sistemit periodik, dytë sistemit periodik, zakonisht ka një energji të dobët të lidhjes dhe lehtë shkputën, mirë po ky maksimumi energjis është mas shumë të 10 elektron volt, dhe krahasën e tash ju, me 8 mega elektron volt, mega ju kujtohet është i rendit 10 në fuqinë 6 elektron volt, prandaj kjo energji është shumë më e madhe krahasuar me me energjinë lidhëse në mes të bërthomës dhe elektronit, prandaj ne këtu njëtën e përdishme në elektrone shumë let veprojme, bashkë veprojnë elementet, po këto ja lami kimis, po ne qëllimi është me treguar që në forcat bërthamore e në forcat më të mëdha në natyrë, dhe të mësëmi kur dalë ma vonë të sqarojme, por vetëm si një ilustrim vogële bona në këtë rast. Pastaj, stabiliteti tyre, pra energjia lidhë se përmenëm të elementet ku kanë pak elektronin në shtresin e fundit elektronike, lehtë shkputën me veprimet nga jashtë, dhe këto elemente janë elementet e grupit parë o të sistemit periodik, kanë energji më të dobët të lidhës, mirë po duke shkuar ka mesi sistemit periodik, pra nuk u numri nukleoneve sillet prej 28 deri në 128, këto bërthoma janë bërthomat më stabile në sistemin periodik, kurse kur dalëm të prapte bërthomat tjera, si qenë përshemull, a dhe ta marëm shemull uraniumin, gjithashtu është një bërthom jo stabile, është radioaktive, sepse numrin e neutroneve ka më të madhë, dhe kështu pra kemi bërthomat më stabile, ta zon që kemi, ta zon është karboni, oksigjeni, beriliumi, e kështu më radhë. Këto vlera, përshamu të rasti i energjisë, kemi vlerën më të madhe energjisë së nukleonit për mega elektron volt, është 8.7 mega elektron volt për nukleon, ta zohajtë të marëm 8.7 mega elektron volt për nukleon, kurse rastin tjetër, të uraniumi, kjo energji është 7.4, pra energjia specifike, të shkrim që energjia specifike, kurse energjia specifike për uranium është pra 7.4 mega elektron volt për nukleon. Është pra mega elektron volt për nukleon. I kemi atje një sistem një vazhmëri funksionale që tash nuk vazhmërin funksionale nuk do ta vizatoj ashtu në detale, po shumicën e teksteve keni vazhmërin funksionale për shembull të energjisë specifike, pra këtu kemi 0, 1 deri në 10, kurse këtu kemi masën atomike për shembull 20 e kështu me rastin këtu deri në 220 për shembull, këtu dikundi kemi deri në 235. Prandaj kjo energji specifike shkon sipas kësaj lakorje. Pra, këtu kemi dikun uraniumin,
e shifni është një element jo stabil, dikon të kjo pjesa këtu, e kemi energjin e atomeve, e cila është ma e madhja, energji që të ashtu e lidhës është të elementet që e përmena pak ma heret në grupin e partë sistemit periodik, ka energji edhe ma të vogël, dhe kjo është një shembol e cili neve mund të në ilustrej. Bashmërin funksionalit të energji specifike të bërthomës të saktuar me numrin e nukleona. Unë ju përshëndes dhe për çdo paqartësi mund të komentoni, mund të më shkruani dhe ato do t'i sqarojmë në herave të tjera.